Kaos, tension, shumë zhurmë dhe përplasje, kështu mund të përkufizoj seanca parlamentare e kësaj të endjeje. Tensioni që do mbizotëronte u duk panisur ende seanca. Deputetet e opozitës u përplasën me punojësit dhe gardës pas përpjekjes së demokrateve të përjashtuar për të hyrë në sallë. Opozita kërkoi futje në sallë të deputeteve pasi argumentuan se ligjërisht ata nuk ndalohen të hyjnë në kuvent përderisa vendimi i sekretariatit etikës ishte ankimuar dhe përpasoi ndalimi është nul deri kur të dilte vendimi i byros. Deri në marrjen e vendimit, vendimi nga byroja, ky vendim për sanksion pezullohet. Kështu që deputetët kanë të drejtë dhe nuk mund të ndalojnë. Kemi kërkuar që të merren masat dhe deputetët mos pengohen. Me shpejtësi byroja u mblodhi dhe mbajti në fuqi për jashtimin e 4 deputeteve demokratë Sali Berisha, Flamur Noka, Edi Paloka dhe Belin Këlliçi. Pas kësaj që në nisje kuventi zhvilloi punime në zhurmën e bilbilave. Opozita bllokoi foltorën e kuventit duke kërkuar prezencën e kryeministrit Rama për të dhënë shpjegime për çështjen me Gonigal, që ajo e konsideron si aferë më të madhe korruptive. Opozita e bëri të qartë se situata do të jetë e njëjtë në çdo seancë deri kur Rama të jap shpjegime për lidhjet e tij me McGonigal, e po ashtu deri në ngritjen e komisionit hetimor parlamentar. Ka një muaj që ka filluar, ka shpërthyer një skandal ndërkombëtar ku përfshihet kryeministri ynë dhe drejtori kundër zbulimit të FBI-s. Ne si opozit, bazuar në misionin ton për të kontrolluar qeverin, kemi kërkuar një seancë pyetjesh me kryeministrin dhe i kemi drejtuar atij 13 pyetje. Sipas rregullores kuvendit, brenda javës duhet mbaj seanca. Pse nuk po e mbani seancën? New York Post sapo ka nxjerr prap dhe akuzon kryeministrin e Shqipërisë për lidhje sekrete me ish drejtorin e kundër zbulimit FBI-s e shumë e shumë gjëra tjera. Pra edhe po të mos doni ta hetoni ju me komisionin hetimor, t'jeni të bindur do ta hetojnë amerikanët vetë. Në sa për gjatë 4 orë gjysmë të kohës gjatjes së seancës nuk kishin fund zhurma, ndërsa u lajmërua se debati parlamentar ku prezident do të jetë edhe Edi Rama do të mbahet më datë 2 mars. Si funksionon kjo që flasim vetëm? Për majorancën zhurma e krijuar nga opozita është pasojë e frikës nga drejtësia. Nuk ka lidhje me ne, po ka lidhje me situatën tuaj të brëndshme, me faktin që fatkeqësisht kolegë të nderuar, se kam respekt për disa prej jush, jeni kthyer në ndimsa të nongratës, jeni kthyer në bodyguard të nongratës dhe në njerëz që i mbani qiririn, një njeriu që sot e sa të ketë jeta nuk do ketë më kthim. Ndërkohë që sot familjarët e personave dëshmorëve të vrarë në 21 janar janë në prokurinë speciale SPAK për depozitimin e një kallëzimi penal ndaj Sali Berishës dhe personave të tjerë të përfshirë në vrasjen e 21 janarit, ne do të jemi në këtë situatë në kuvendin e Shqipërisë. Zhurma nuk ishte fund. Pas apeleve të shpeshta për qetësi drejtuese e seancës, Hermonela Felaj përjashtoi Edmond Spahon nga seanca dhe paralajmëroi kërkesën për përjashtimin e tij nga kuventi me 10 ditë. Nga seanca u përjashtuan edhe Sorina Koti dhe Elda Hoti.